ishe sa të dua, je ilaq që i zemrës mua. Tjetër femër jo nuk dua, të kam zemër shumë të du. Vesta dishe sa të dua, je ilaq që i zemrës mua. Tjetër femër jo nuk dua, të kam zemër shumë të du. Ty të kam larkë, zdim se ndjej shumë alë për ty. Ma qëtë son kur të kam pranë, të kam qane, të kam shpirë. Sa her që ty të kam larkë, zdim se ndjej shumë alë për ty. Ma qëtë son kur të kam pranë, të kam qane, të kam shpirë. O veç ta dishe sa të dua, je i loqi zemrës mua. Tjetër femër jo nuk dua, të kam zemër shumë të du. Veç ta dishe sa të dua, je i loqi zemrës mua. Tjetër femër jo nuk dua, të kam zemër shumë të du. Po shaj për ty, s'jam i vetëm si më par, nuk kam dritë por e rësir. Kur në jetë nuk kam qam, por tani po shaj për ty. Jam i vetëm si më par, por nuk kam dritë por e rësir. Vesh ta dishe sa të dua, je i loqi zemrës mua. Tjetër femër jo nuk dua, të kam zemër shumë të du. O me shta dishe sa të dua, je i loqi zemrës mua. Tjetër femër jo nuk dua, të kam zemër shumë të du. Mirë mëma shikus të emisionit Këshia Show, mi se edhe në emisionin tuaj dhe tuaj në Këshia Show. Faleminderit publikut që sonte janë prezant, por edhe këngëtorit tuaj të mrekullueshëm Xhafer Ametaj bashkë me bendin Dortogitje sigurisht. Që e hopi këtë mbrëmje, faleminderit shumë Gjoft që e kini orë sonte. Faleminderit shumë për ftesën, ju përgëzoj për emisionin. Faleminderit gjithë televizionistëve, ju lum, respekt, faleminderit. Faleminderit Dortogitje për Gjoftën sigurisht. Por faleminderit edhe atyre që mësuan realizimin e emisionit tonë dhe na sillën çdo javë. Janë sponsorët tonë është Dakon Invest, kompania që po ndërton ndërtesat më të sigurta në Ferizaj dhe më të larta në Ferizaj, Bossi Tower. Kompleksi afaris të banesur më i larti dhe më i sigurti me standarde europiane. Për ndryshe çdo javë në emisionin tonë tashmë e kemi bërë rutinë ta prezantojmë nga një plan të banimit. Sonte për juve kemi përzgjedhur planin A të banimit. Dakon Investment po ndërton kullat binjoke pra siç tashmë herë në qendër të qytetit të Ferizajit. Ndërtesë moderne me kushte të jashtëzakonshme për një jetesë të sigurt, cilësi e garantuar nga përvoja shumëvjeçore zhvilluar në shtetet europiane. Kjo gjendë të ofër gjërave elementore për jetën, si që janë shkolla, qirdhe, spitale, qendra tregtare dhe parku i qytetit. Si cili kat i banesës posedon pumpa termike për çdo njësi që mundësojnë ngrohjen përmes dyshemes dhe ujë të ngrohtë sanitar me kosto ekonomike shumë të ulta. Po ashtu për ata të cilët po e mbrojnë ambientin, Bossi Tower ka rezervuar çdo parking me mundësi karikimi të veturës tuaj. Përndryshe, për juve që dëni me përësit banes, vizitoni faqen të www.dakon.com si dhe në numrat e telefonit pushtë ekranit, do artëgitje për sponsorit të sigurisht. Është kompania lidere në Kosovë, industria e poru shimbure, kompania AMO që prodhën shumë gjëra të ndryshme, mbëlsira shumë të mira, janë prodhime vendore që bënë në klinë,
Ku në kodrë të saj është edhe Biberi, që tashmë të gjithë e njohin dhe kanë në të rejzën e tyre, është Biberi Glariva, dorë të kije sigurisht edhe për këtë sponsor. Është fabrika për prodhimin e fasadave dhe betonit që gjendet në shtime, fabrika më e madhe në Ballkan, Maxiti. Prodhon gjëra të ndryshme ndërtimore, domthonë për ndërtim. Shkoni e vizitoni dhe besoj nuk do të zgjënieni, gjendet në shtime. Maxiti pra është një fabrikë shumë e madhe, shihet atje. Dorë të kije sigurisht për Maxitin. Se edhe mbëlsira lihet për fund sa herë që të kemi na ndonjë emision apo musafir pak më kontravers, për sigurim të unë dhe tuajn, për kujdeset kompania më e madhe e sigurimeve fizike, sigurimeve me kamera dhe të gjitha llojet e sigurimeve Besa Security. Pra, sonte i kemi edhe prezant Agonin edhe Musën që i falenderoj shumë, do të rikitje për veti. Për gjithë juve, ju e gjeni që shqiptarët kur ta e besën nuk trahtan. Pra, nëse e ki besën, mosu dot. E ki besën edhe je e sigurt bashkë me Besa Security. Do të kitje sigurisht për Besën. Sonte pra si thash edhe më herët na u ka dashur sigurimi Besës sepse do të lasmi për një temë shumë të ndjeshme. Do të lasmi për aktualitetin politik dhe për atë që ndodhi në Mitrovicën Veriore. Për me diskutu lidhën mbi këtë temë sonte kam të ftuar një musafir, përveç që është special, ajo është edhe shumë kontrovers në deklaratat e tij. Është drejtor në Institutin për Afirmimin ndër etnik në Kosovë, ka punuar më herët në shërbimin sekret të ish Jugosllavisë që përndryshe një si ODB, me neve sonte është analisti minior Fatmir Shehulli e presmi me Eduard Rëgjitje. Hajde Fatmir! Kujdes? Nuk më më rëmur. Po ku je? Po di, s'ko shisti i rëmur. Ha? S'ko shisti se jo, po konu të bashkë, po konu të bashkë, mishtinshin edhe thash kur vjena i flok me thera, si milu është në ftyrës, s'ko shisti ja, me diçka? Ja, ta u të bashkë atin konë më ato, që jetëshin kozhën e deri këtu atë. Po, edhe revolveri këtu, ha? Edhe ka i farë kaskete kanë mojtë. Jo, brena jena intelektual, nuk jena avut bosha. Nuk jena qështë. Dorë të kiti e për Fatmir në nërë, si tani. Falimderit që i rëdhe. Prezentimi bali rëzek shumë ke, ha? Ka punuar në UDB. Falimderit si më thirë. I ka metë kja UDB, kështu... A ku se më të guzë, më thomë, ku i e shpion? Po më që shë edhe u ty të thëpë edhe ty, po të një pëshin si shpion. Po dhe, a me të shakolidhe. Se shpion në i thujnë edhe asoj deret me këqyra. Po, po, për e këqyra me... Po dhe? Birucin atë... Mizevera, për dhe me morë në përguj. Po, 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 po. Për përgjësi, në një farfur me edhe... Pas kam bjën tja zakon shumë këtu. Edhe këta simpatizuës të ti, tut, ko kanë shumë të mirë. Muzika në nivel. Mos ta merr me të mirë se kena më të kritikuar. Rënofshi, Sakofshi. Jo, vetë çka duash. Top të zjen, a kret. Amo në një farforme apo tjetër na ketje na shpiuna, ka pak morëm na për gojë, kem zanot. Morëm na për gojë ka pak, a di. Kjo shija e sana. Çore e morën shqiptar kështu në për gojë shpesh do varësi. Që nuk ju takon, po topun jena për çdo mohabet që të bëjë, bile vesë në rejë këtë... A më mirë këkëshe vesë, se po dhu ta për jena të qyra me ne që paske. E me... Se sa kërështë për dhe ta për jena... Këtë emisionin tënë, kështu që se kemë rëvë, ti e një show bizist të jazakon, shumë? Falim dhe shumë. Edhe e ke trajtu dhe trajton tema interesante. Kanë qanë mësa fëtë ndryshëm këtu, të cilët e kanë dhonë kontributin e... Ja është zakon shumë këtë punë, po spedita shumë më bu shumë serioza me folit. Qështë dushte, qka dush? A me folit? A është një si në shpitona, apetit. Pa, pa, pa. Dije që së shpia jutë, apetit, jam i është po. Pa, pa, jutë, jashtë, të shkurim, regull shumë. Për ndryshe mirë, kokshe, gjallë kokshe? Po, gjallë jena... Se po dojnë shpi unë ati ka më rovë, dhe pi gjallë kë ka u burë. Shumë ka më rovë burë. Kumë i vro, të kanë harru t'i za. Me bo me hi, ashtu i fitojmë zedhjet na mazis e albini. E dhe një ma shumë na. Ta u bashat e këta shpiuna dhe këta si ju dojnë ditë për ditë. Po, po më duke që kanë arru. E dhe interesant fatë bëni me, se para se me fillu me seriozitet, pse këta dhe më mëndë që paracitin si shpiuna, se gjithmoni kanë një porsyza që të. Zerë shujtë ma larga. Qëre, një por t'i ka dhonë zoti, me po, e këtë tjera dhëtë me po veta. Kështu dhe më dhonë, a i gurman, pëlqen mishi? Valojnë, me të kalëzut dhe të në kom një bashkëshor të tja zakon shme ajo e bën ushqimin, kështu si se ndroj me kur gjojës. Mishi i lopës, atë pëlqen për shamu? Pa e tash mishi i lopës, atë një vishit të maj mirë. Po, dhe? Po që të thash se këtë shuk t'i ki shumicën vëq në bjamre, dhe thash? Se ku qore pa të pëlqim. Kole vëq, po kole kësi, kole asi. Unë e një... Vucic. Unë e një... Sandullovicja, po dhe? Po, sandullovicja këta. Unë e një... Që s'ke një unë me lopë, no? Unë një, dhe zha, unë kërë këmë punue në atë periun... Kaloj më së më zonëshin muën me veri se hurë kanë muën.
Kur komponuan në sigurim shtendor të Kosovës, po, se kur jom him punë, nuk honë krahina socialista autonome e Kosovës. Sigurisht. Qështu ka u thira tërë. Edhe si komponuve që nuk honë 90% shqiptarëve. Po dhe, po du më të gucu në pak se... Po, unë e kom postë punën specifike... Me paskon bashkë ashtu të kështë gucu me dolë bashkë ka shlirë, për shto po du me thonë? Jo mërë, po na kena punuve për Ibrahim Rugovën atërë, kështu që se kem problem. A e kalëzëna në pika shkurta, ne me fatme se e ke përmena në emisione tjera, po pak ma mirë që shke fillu, dhe me thonë, fillet e tua, dhe me thonë, prej vite në leta. Unë kom postë që mu bu futbolist dhe kom lu futbol shumë. Bilbil Sokulli, Sunaj Keqi, Suad Keqi, e di nime që e ke lu futbolin. Shukri Pasharoda, Tafilaj Vazin, po duim, Ismet Haliti, Gane Ismoili, trenerat e mije, Minaj Vazi, Bastri Muqolli, kom qenë futbolisti, jashtë zakonshëm. Po normalisht me këta emra që përmenem me lujtë. Kom lu futbol në Ramis Sadik, kom lu futbol në Prishtinë, në 8 nëntori ku një klub në Podujeve dhe në Lapt Podujeve, s'ku i kom pas trenera dytë. Dytë janë gjallë, e mini i thej shumë Al Capone, e përshëndesim shumë. E përshëndesim shumë. E Minaj Vazin edhe Bastri Muqolli. I kom pas trenera të mitë, edhe një që besë edhe vlo e jam ka lujtë. Në junior. Emrin? Selatin. E përshëndesim edhe ato se tujti përshëndet edhe vllavin. E përshëndesim edhe vllavin tonë. Edhe pastaj kum luaj futboll të vogël shumë, po ptaç e thash në futboll. Thashë që e kam futbolluar e mirë, sidomos fush të vogël. Kum luaj futboll të vogël si allo dorën bash gjithkohë hiç. Tash po luaj edhe me 7 a keni? Luaja më e re. Po dhe. Edhe pastaj e kam kryer shkollën e mesme në Podujev, kam filluar studimet, jam shku ushtar, se na merrshën ushtar atë. Në Shkop e kam kryer ushtrinë. Zonën as e do ekshi. Radio telegrafist, atë na se alfabeti Morzeut tak tak tak. E di edhe atë gjuhë. Edhe ja kam filluar ekonomikë. Shapo luajë mirë për ndryshë? Po shpionat krejt shohin e luajn fort mirë. Po në vllau jam i kë ka shpion se fort e luajn shohin. Ja, pse vetë pas e kjo të kanë familjes. Është e vërtet këto kur i na shku. Po jo, mirë e kisë shërbimi inteligjent, domethënë lyn e lyn bukon njëri inteligjent edhe luaja shohut është luaj inteligjente. Që lu domethënë me tru. Duhem ja u bë këty në të agjencionit kosovar të inteligjencës pe drejtorit edhe shtynës që janë aty dorë. Po do të ta kaj histor. Më u bën test në shah deshta me thirrë ditë dhe më thon të dim këtë nivelin e inteligjencës këtë fore kanë. Këtë jo. Edhe të këshyrum kuj... Edhe në luj këgjemi e shohë. Kuj janë, po edhe ti e se të si... Këgje një fashë. Një farë të boshë, një farë të boshë edhe ti. Një farë të boshë, këgje jam. Edhe pasaj... Nese rakijit për përngjoshë, nese arruva me thomë. A po, ha? Po, veç syzat, e ke syzat? A ti e këm syzat? Jebe, aj, ma ishtirë është. Ma ishtirë është. Ma pas ke prunë në të dishka. Dëzjo, unë të e ditë që ti... Me siguri kemë marrë me këtë vartemën e shpionazhave këtu. Unë kom lexuar shumë. E poshat e ta në bisedë, burë që nuk eshi informacion që s'ki në botë, jo është këso. Kom lezuar shumë për artën e spionimit. Se është artë kjo, fatë mërë. Ata që miren me këtë qështë, këto akina mësu prej CIA-s, që spionazhi është artë. Do më honë, kom posë fatën... Se CIA është nona e këtyve, do më thonë. Nona dhe baba. Të dyja. E dyja dhe. Edhe, do më honë, kush dën më mor me këtë sferë. Aha. Se te na e ka këtë farë, edhe në shpion e është kështu e dikëshyrim pak si me sy ruë në pej tyna e dikëre, po kjo ka artën, është artën veti. Kush dën me punu këtë punë, këtë profesion, edhe dën me e qitë hapin me ko, edhe me e qitë figurat e shahot me ko, me ditë ma heret që ka mendoj, është që shtje shumë me rëndësi për shtetën. Sigurisht. Natyrisht që shteti ka për obligim me i përcjell krejt udbosha. Po sigurisht. Edhe se nuk dihet. Po alon është. A ditë që thoni fare fjalë, një herë udbash gjithmonë udbash. Kështu e keni në popull që thoin. Ata e kanë pas fjalën domthonë që s'munësh më të rrej peshë. Unë duke pasë parasysh se ti e kije këtë emision me njerëz të ndryshëm, ta kisha preferuar që të Allen Dulles është ish drejtori CIA-s, CIA kundër KGB-s. Edhe këtu shkruan arti i spionazhit. Faleminderit shumë. Domethënë do më mësoj edhe mua. Po që dhurat pe faleminderit. Mos më harrua. Dorë të gjitje për mos më harrua për. Edhe unë kësi libre s'kam, po një ma thjesht ta më ne kushtu ta kem me shpirtin e nonës për nonën ti me dire, domethënë. A, faleminderit shumë. Rnofsh. Shumë faleminderit. Puna e nonës është gjithmonë. Po, sigurisht. Faleminderit shumë, Sadri.
Fatmir, po, po kalujem pak seriositet, se nështëta po, bënë majgore. Po, po, po. Si fillu e burë me umor me në vitet në lejta se ti ke punu realisht edhe, edhe në përsigurimin e Ibrahim Rëguvës, dhe më thonë? Jo, kështu, jo, dhe më thonë... Jo direkt, po... Kështu, një minutë edhe... Po, pa problem. Po e sare këtë qështje. Unë e kom studiu ekonomikun, dhe në vitin 89, fund viteve 89, mendova që po hynë punë në krime ekonomike. Domthon sepse isha shkollue për çet punë. Dhe kur shkova ditën e parë aty ata më shtynin farzyri, shkon vallaj koza siç kjo modhe çtu. Po. Edhe kur pikëqyri dosje plot. Analitik, domthon zyrja analitikës. Dosjen e parë me cilën unë jam ballafaquar, u konë Halil Matoshit. Halil Matoshit. Gazetarit. Gazetarit mirë. Sa çka po lyp më kë më çfarë krimesh ekonomike mirë të kënyer atë. Dhe kum s'ka mos shituar ditën e parë imja. Edhe kum morëm lexu kur pisho. Shënimi zyrtar i bashkëpunëtorit. Tu kallëzue për Halilin ku u konë, ka u shkue, që shku konë. Shka po ha? E, thëmë, ka dalë më që ka u buke punë. Atë ditën e parë kështu nuk e mora fort me thashtë qitë kjo punë nuk o për mu edhe. Po. Shkova në shpi, në po duje, edhe po i thëmë prindit edhe ozës. Thëmë, valo, e që atë me punë temën nuk më dëkë fort që ka lidhje. Që atë du të me konë kompanije që së senës. Falebe se disi dhe atë shkojmë sot, atë se mirë është mas mëromit, sigurisht të se e puna, po kumi dit, une nuk ju tregova që e poshtë Halil Matoshit këtë, se këm po veshtë Halilit, të ditën e dytë këm ledzuet anë në shumë tjera. Po, e këthon që i ke po dhe të Milajm Zekë se shumë. Milajm Zekë se këm po edhe këm ledzuet tërë dosjen. Do më honë, Milajimi është majtë dosjen dy vena, është majtë edhe në Drenas, edhe ka, është konë si dosje suplementare, do më honë, nivellit lartë. Edhe kum lexu komplet në kohën kur un kum punu prej domon fillimet e 90-tave deri me 5 majt vitit 1993. Dhe kur ne me kimi që kishim studiu bashk i Podujevës e merr vesh që un ja kam fillu mas një 3-4 muajve pun quhet Shaban Mehona. Cilin e falenderojmë dhe përshëndesim shumë. E përshëndesim shumë. Shaboni, për ndyshe gjinët në Gjermaninë, se s'ka po, ja? Po, në Gjermaninë, atë dhëtar i jashtëzakonshëm, edhe një rrugovist, i përbetum, i papërmirësueshëm, është jashtëzakonisht këtu me shpirt e me kredë dhe një kontribus i madh i çështjes kombëtare. Po, për ndyshe veç regjia, nashta në animon, pak me fatët dhe sa t'i fuqë. Dhe, vjen ajtë të unë, në banesë që shumë ka zhjetë, na i shumë këshmë studio bashkë, vete. Thot Fatmir për Zotën, mirë është që i atë. Thëmë qybre mirë, për qëfar mirë. Se kishim fillua ka pak. Po ishim në atë 80%, 90% shqiptarë ishim atë. Thot veç mas i atë, thot unë e thot du me bisedu me ty. Në këtë takim ka qenë bashkëshortja i me Fatmirja. Kure kena zhvillua këtë takim, thot mirë o konë, me në animu e tashti neve. Thëmë kuna me më animu e. Thot qëra unë e jam këgja theli kyqen këtë inteligencën e lidhës demokratike të Kosovës. Thot edhe mirë o konë, për çështjet e kombit, kështu, me na ndihmue sa të mosh. Edhe unë atëherë si i ri, kam pas 25 vjet, edhe ai çashtu. Ai më ka rekrutuar mua. Domthon, se një njeri që ka punuar sigurim shtetnor, hajtë të thojmë të Jugoslavis, se në Prishtinë kënë, nuk po, kënë Beogradës. Po, sigurisht, ishë Jugoslavis. Po, kështu, domthon, ai më ka rekrutuar mua, për me punuar për lidhjen demokratike të Kosovës, ose për inteligencën asaj lëvizja të atëhershme. Dhe unë, me Shabanin tash për mesmi po. Që ka kom bua, që ka kom maru e krejt mrena po. Se të full që ishtu në televizionet tash në Serbi që 24 muaj jem shpall në ngrata i pa dëshirushëm, jo në ngrata se në ngrata pëtut në shpallën të tjerë po. Pe Amerike po. Edhe po, një dit du të me tregu se atëre sigurisht këto, se unë në e më ka boj librin një libër jashtë zakonshëm do të Pa shka i qështë informacion e krejt? Jo, unë këmë fotokopiu e do më honë gjdo gjotë që ka rritë në dosjet ndryshme, që për shumë për i përmeni do emna të njerëzve të asaj periude që kanë qenë antartë kërësis lidhës demokratikit Kosovës. Përveç Ibrahim Rëgovës që ka qenë dosja me mole, Fehmi Agani, Anton Kolla, Recep Gjergji, Naib Zeka, Edita Tahiri, Edi Shukriu, pas taj Adnan Merovci, ka qenë lëndë mole e punës, Adnani ka qenë thuaj se gati sa rrugova. Lond Adem Demaci u kon lond. Pa, a guzem të ndërprej një bisedë interesante që e kam dëgjuar nëse s'ka bëj dikon ose prej dikujt që e kam përgjuar shërbimi për Bujar Bukushi, diçka të fol për. Edhe ti jeni fare bosh. Dëgjoj.
Në sigurim shtetënor u konë me sektore ndonë. Unë më konë në sektor të analitikës. Analitikë dhe më honë me vishë analitika është truri shërbimit. Të kuptuam e aty vinë dosjet. Dhe më honë nëse inspektori, për shamëll ti, në këtë rast, e mon dosjen e Ibrahim Rugovës. Ti mirë është vetëm me Ibrahim Rugovën. Por, kontrola e telefonit, për cilja fizike, përgjimi i çdo lëvizje të ti, përgjimi i njerëzve të tjerë të ti vinë në analitik, për shembull shoqata e shkrimtarëve të Kosovës ose Selia e Lidhjes Demokratike të Kosovës është përgjuar 24 orë. Edhe këtë çka u përgjej, ata që e kanë nxjerr transkriptin, ata që e kanë punuar atë punë, u kon sektori i shtatë u thirr. Sektori i tetë u kon i përgjithësisht fizike, na veshën analitik ka qenë fazën ditjet. E tha Recep Gjergji, e tha Anton Kola, e tha Shashir Shashiri, e tha Fehmi Agone, e tha Hidajet Hiseni, e tha Ibrahim Rugo, apo kuptoni, jenë nxjerr kështu. Dhe punë e jona ka qenë tash, kur i pajshëm krejt këto mi nxjerr, qysh me thonë, përmbajtjen themelore, se s'kë mund është i meni qenë si skripta, po u dashtë në një fasje krejt me zbërthyje çështjen themelore, për çka u konë më abedi, se ato kam përmën konë dhe dëshika, kanë qitë qaje, kanë folle, po krejt u përgju, krejt. Unë jo pa ta të regu para kohë, që do t'jo fusin këto harë, që që thënë këtyne përgjimet. Dhe onë, për mes Shabanit i këmë të regu këtë qështë. Dhe e kanë ditë ata, po, që të themë, a shef na jem këtu, dhe nuk mundemi më nalë të folënit, së mundet më nalë kur, flitë. Shumë kësë qështje, që kanë pas pojnë edhe me bashkëpuntor, që kanë qenë bashkëpuntor të qasaj udbës, si po i thojmi ne, unë i këmë të regu e Shabanit, Shabanit ka quhet e president. Të veni ku dash, nuk e di. Presidenti nuk ka qenë, do më honë drejt për drejt i lidhëm, por Shabani ka qenë me njerëzit ma eminent të asaj kohë që jenë marrë me këtë qështë, si ka qenë Fahmi Agani, Anton Kole, ata e në konë njerëzit kryesorë. Që po puna që të ronë dur dosja e Bujar Bukushit dhe... Dhe tash, e lezova, jo, gretë dosjit e ty një këmë lezova. Bujarit e asaj qeveris në egzil që u konë ajo nullë me atje, Gjermanisë. Hafiz Gagicës, që ka qenë kryetar i degëve të LDK-s për diasporë, Shaip Latifi në Zvicër. Në anë këtu i kam me dëshmi që do të dalin libër gjitha këto çështje. E shumë të tjera, shumë të tjera. Po interesant do koni rast përgjimi kur u bë kjo. Ku këto kasetat këtu shkurtë këtu në herë që ku. Po edhe po me fshirë. Me ato vrimat këtu. Po me ato rumullok. Në herë që lëshëm. Dhe mu më vjen një transkript i një bisede Bujar Bukushit me Anton Kolën edhe me, nëse nuk gaboj, me Recep Gjergjin. Hë, çka thoi këtë? Bisedë, është viti 99 mos gabosh. Po. Dhe natë bisedë, a 93, a 92, nuk jemi sigurt, mës po e... Po edhe në shetë dalashti, për pak problem, nuk e kemë. Mës ma morën të modën këta që e dëgjojnë këte. Dhe, e po është aty një ofendime të jashtëzakonshme. Prej, onës të Bujar Bukushi, da? Po, zoti Bukushi, për shembull, thëtë Anton Kolës, apo Shashir Shashirit, më duket, Shashir Shashirit, jo, Shashir Shashirit, i thëtë, lebra se por rani, e bërlog, edhe s'pëmëj me thonë, bashkë, ja thuj është lirë, se o është mirë, që e ka përdojë në një rast edhe për presidentin Rugova. E do më honë e ka ofendu dhe rëgu. Po, se këmë duket ja u patnallë të gjinë. Nuk ishte ke pare mi pagu telefonat këtu në shoqatë shkrimtarve. E kësë sanësh. Edhe unë kure poshtë transkriptin e kësoj, nuk besova. Edhe s'ka bona. Shkova e mora një kaset, për me mujtë me nëzirë kasetën tash, e mi dëgju vetë. A është e vërtet kjo punë që ka përthuhet. Shkova e mora këtë kasetën, e bleva një shkurt e fezën, u konë treg të u bleshën ato edhe shyret e Belullit, edhe ja uhoj se ato falë, edhe se ato letrat që i kanë kështu për mi, se kure mërshat kasetën atje, u dashke mi shkru një farveni që unë garkove këtu, u dashke, u konë një farë regulli. Edhe, po, kure dërzojshe, ato i ka pas dy magneta qështu, edhe kur hynë troka, mes magneta fshijet biseda. E une e morat një prese, ka ndodhë shumë raste që i këmë morë kësa, ja këmë të regulli dhe kësë që ka pëbohet. Po me doj zotit me hona. Dhe, po kjo më interesej. Edhe, e shkove e bona këtë falsifikimi, e mora ato original,
edhe na kanë udhëtuar me azhën tim Aliun për prej Prishtinën po duje me kerr. Edhe shtiu në kertina atë kasetën, edhe betuam kështu që sem. Kur ja nisi ai minguë, për zot ti shukon atë timon që ka pas mirë se s'na zgjuajti në far grupe këne tha, ai e bren normal. Çka i e ka bë kështu thash? Pas pasha sytën pas ka mbet kjo har kasetë pa lidhje ç'është se u tut çasi oza po flet. A den ai pe shefit pas ta kam punë me vole, jo për diçka, po e di që është tranue kopi djersa, nuk di ke ku është. Edhe i tregojnë Shaban me Honës kështu, thëm për zot i kanë filluar me të malle me ju. Domthon me ishti pipzat. Jo se edhe këta që kanë kon në ekzil atje. Që kanë kon në ekzil kjo qeveria në ekzil. Po, e bukur. Ta kanë menduar që Udba nuk e mrin dorën atje. E kanë mrin. Edhe ato shënime, kret çka kanë bë, qeveria në ekzil. Kanë ardhur në analitik këtu te na. Sigurisht. Unë e kam lexuar. Unë di takimet për shembull kur i ka bëu Hafiz Gagica me shumë njerëz të degëve të LDK-s atje me ai ka qenë aktivist i jashtëzakonshëm, Hafizi do mund kuptohemi ka dhënë kontribut shumë të madh. Për shembull Editha Tahiri nuk u kon me emën kështu ministre e punëve të jashtme, ajo edhe Shaqir Shaqiri e kanë kryer punën e ministrave të punëve të jashtme te Ibrahim Rugova. Po Rugova kom pejgamber, ai ka ditë që mos më uron sy shumë sigurimet shtetënore me i kry ato punë. Naib Zeka për shembull nuk e dija gjalltash, ka qenë antari kryesor, e kom për financa. Ka punu për shembull u kon Anton Kola, ka qenë në kryetari par i LDK-s, se te Ibrahim Rugova gjithë katolikët kanë qenë njëri i dytë. Domon ka e ka pas vazhdim sa kon gjallë. Mon LDK-s është kjo. Kjo themi kështu çosje që ka pas Rugova. E ka pas vazhdim është ai. Edhe Kolberisha ka qenë. Sigurisht, kështu thon bëllë. Domthon, kjo ka qenë LDK shkollë që njëri i dytë gjithmonë me kon katolik. Edhe Anton Kola, advetor më të madh, un kur me të sim takue, un besoj se ai shumë sa ne pe meje që kanë shkuar përmes Shabanit e din, por advetor më të madh që ka kom lexuar për to, nuk them të drejtën, nuk kom has shqiptar më advetor edhe më se Anton Kola. Po. Është një profesor i klinës. Një njeri jashtëzakonshëm. Nga ajo çka kam lexuar. Perspektiva e sigurisht. Po edhe të tjerë. Sigurisht. Po të kthemi në tash të kuën e sasht për shembull. A ka njerëz që kanë bërë edhe domethën a vazhdon me qen pjesë Udba e institucioneve tona duke marr parasysh deklaratat tua fatmir që një deklaratë dikon ka thonë që 90% e policisë të Republikës së Kosovës që sot janë në polici kanë punuar në atku në shërbime sekrete. Ja, nga çish kum thon. Se ka qenë kjo biseda po. Kështu me mua dhe ju kum thon që shumë unë 93-ën e kum lëshuar sigurimin shtetëror, kum dalë gazetari. Domthon kuptohem këtu se njerëzit kanë mbet deri vitet 98-99 kanë punuar. Por kanë policitë të Kosovës, 90% që kanë punu me mu në sigurim shtetënor janë në policisat. I ndalë pension do. Po dhe po, që ajo është e njëtë? Janë polici. Po. Dhe gjo, sepse ju e dini që unë miku e ka kryu në fillim aty. Po. Ska pas që më në kësi farë lustrimi e këso po mod. Është prezent Udba në Kosovë, Fatmir? Sot? Udba e Serbis, apo Bia, që po. Është tash? Tash Bia, po. Ajo ka primore me qenë prezente gjithkun, e veçanarisht në Kosovë. Pa, guzojna shkurtimisht me të apo një pytje direkte në cila parti pa e mra, në më thonë, po veç partia ju, kështu individ, cila mund me posë ma shumë? Ja, kështu... Njerës, ofër, dhe më thonë që... Ja, dhe gja, kështu nuk mundëm, ja, kësi etiketim e zbën me bo. Po. Por na mundëm me thonë që përpjekjet e bia Sërbis, të Udbes, që e kuptuin këta ma mirë, sigurisht si janë t'jash zakonshme për me mujtë sa ma shumë me ju qasë jo partive politike, qeveris, rana me hija, të ministra, me mujtë me shku dhejtë e kryministri, me depërtuve, forma, me gjetë, po partit, dhe më thonë, a ko partit në Kosovë që dhe më thonë për cilën nga bia? Po që na kemë këtë listën sërbe e cila është nomenklatur e Vučićit, edhe ata për fatë keshë ka deputet të tyre që marrin pjesë në komisionin parlamentar
për mbikëqyrjet AKI-s. Kur vjen drejtori AKI-s Anena, Knena e ka sërbin, deputet, edhe në gëqa po thëtë krejt. Po, që realisht është një bje, që kë deputeti sërb, kur shkote në veri Anena, nuk e thirë dikën telefon me onë, fa drejtori AKI-s këtë. Po, për këta një me, se përdu me dollë pak me një tim tjetë, për këta shqiptarë që janë, dhe më thonë, në parlamentin e Sërbis, deputet, për shumë për Shaip, kam bëjeri, qëfar me ndimi ki? Shaipi është një advetari mirë, një njeri që po mundohet me luftua për drejta shqiptarëve në Luginë Preshevës, po është i vetëm. I vetëm. Është fatkesi e madhe, është që në Sërbi, për shembull, shqiptarët nuk i kanë këto mundësi si të na sërbë. Atje s'ki e kërkun shqiptarë minister. Edhe se marën, kërkush. Ajo është deputet, edhe kishë me qenë mirë që të unifikohen në Luginë Preshevës. Ka, do më në kam i di shumë saktën shumë të shpërndam me zveti, ja vje dhe këta, ja korupcion, ja këtu sene, edhe në shpërnda shumë kjo, do më në kjo partia e njështë intelektuale Riza Halimit, ja zakonshme PVD-ja, që tash është Shaip Kamberi, po kjo kryetari Preshevës, tash kjo Shqiprimi, është këtë tjetër, është ai këshili nacional i formuam, do më në janë ndam shumë edhe, këto e në punë të bias, për shumë, për me i do, për me i do, shumë, që me i lonë sa ma shumë, po. Edhe mos me lonë me mu afrue njërë mas tjetërit. Tash na në Kosovë, që e kemë këta këin, e kjo është institucion. Fatmir, ti dëmëdhon, kur jemi të shërbimit inteligente, ti në një deklarat dikun ke thonë edhe për shik ke punu. E të sëmle më orë në histori tjetër, tani. Hajde, këtemi të shiku. Me 5 maj 93 këmë lëshu, edhe këmë dollë në gazetari. Me njëherë në qershor dë vitit 99, e këm pas një ftes shumisore prej zavensit të shefit të shikut ton, shërbimit Elmire Qicës, dhe drejtorit të përgjithshëm të departamenteve të shërbimit informativ të Kosovës, zotit Lativ Gashi, i na zatet një od që të në Prishtin, të një profesorit tim të matematikës, nga fshati Dobërdoj, ai ka qenë takimi i parë njoftues me ta, ata më thanë që, domthonë, po e parafrazoj se tash një shku kojza do vjetë, një njështë për 99-tës, edhe në bisedin e parë me këta kërët shikut, ata më kanë thanë që, me që te e kje këtë kursin e mardhënjeve shqiptare sërbe, që se unë këtë punë e kryej edhe para luftë e këmë kryej. Po, po, sigurisht. Njëjtën. E për që ta do të të një shpion, do të të një kështë. Edhe nuk e këmë ndrua, dhe tash, instituti thiret kështu, instituti për afirmimin e mardhënjeve ndërëtnike. Ndërëtnike. Dhe në bisedë me ta, bisedë e parë ka qenë që do të ishte shumë mirë që ti inkurajojmë sërbët, pasi që hyni NATO-ja, u shliru Kosova, por tash fillon kjo pluralizmi politik, që të krijohen parti politike sërbe, të cilat do të përqafëshin këtë realitet të krijuar në Kosovë. Edhe pa modesti e kom dhonë një angazhim të jashtë zakonshëm në këtë punë. Kom punu shumë me sërbët e Kosovës dhe jo tash moni me marrë me menë, kanë qanë ministra dhe ma pej viteve 2002-2003, Slavisha Petković, Branislav Gërbiç, pastaj i nardhë SLS-i Petrovicit, u konë... Në Sërbijat kanë dërgu në erë, shiku? Me mbonë informacion? Po, kom marrë detyra pej shërbimit informativ të Kosovës. Keshku i ke kry? Po, i kom kry me shumë sukses. Tash po flasim se i kom bodo vjetë. Cilin të më dhonë e ke nëj politikan të jurë që javlin me përmanë? Dhe, dini si Miloševiqi, alo ka qenë fuqi, dhe në vitin 2000, o kona e 99-2000 që u konë për, dhe më dhonë për qështjet e pregaditjes për Hagë. A ke arrit në informacion me janë të Miloševiqit shikut? Ja, me Miloshin në nuk jemë po. Po ju më po, po, realisht për njerëzve. E këmë kryu punën të mënyrë profesionale. Për që ta dhash këtë lifër. Po jo, njerëzve, ovjone. Unë jam mjeshtër i kësaj punë. Po jo, direkt, normalisht e direkt. Ja, dëgja, unë kontakte këmë pas të ndryshme, se i këmë ruë këto kontakte. Po në informacion, ja vë ke siguru, sigurisht. Edhe ne nuk ka dash mi ditë shumë mirë, për shamëll, qysh mi gjetë vendet ku janë, se rajshin atër shumë, për këshin hotin, për shumë njerëz kanë rajt që janë gjallë, apo kupton, edhe njerëz vijë me shumë pare shumë. Edhe tash, për mes kjo ka që njëra për i dityrave, mi kuptue, kush janë ata njerëz,
Allah zhvere shanena për Serbis, për shqiptarë tëndë. Dhe një prej detyrave. Detyrë tjetër u konë mi ditë ku janë varrezat në Serbi masive, që i kanë futë të dashurit tonë. Shumë çështje kanë qenë të ndjeshme, e për cilat ky burr që i kje përpara ka kryer shumë punë të mëdha edhe ja ka dërzuar shërbimit informativ të Kosovës. Bravo. Shikut. Bravo. Katri Veselit, Elmir Eqicës, Elatif Gosht. Bravo. Ata i kom pasë e prorët mitë. Edhe kom punu me mburje, me krenari. E përshëndesmi si domos Elmir Eqicën, në onë e kam bekë. Të më vje mirë shumë. Dardë të gjithë e si kërë shumë. Për deputetin... Po. Shkurt për ta punë një pyti, për me ditë sa e shqiptar. Ha ma shumë për të vëqit që da Albin Kurti. A dhe që thojnë, një thue të Albin Kurtit nuk e dho... Për të thashe të dy të kitë të lusëm, më dukët. Ja. Albin Kurti, jëmë rritë me ta një hymje. 27 vjetë një hymje, pa. Babën e nonën e ka aty, a i ka dole se ta shështë të minister. Ja, kjo është paradoksale kështu edhe. Pa në dhe, pa ka i dole. Albini është një djalë shumë inteligent, një njeri cili i vujtëm shumë. Ka dhonë kontribut të jashtëzakonshëm shumë për çështën kombëtare, aq sa ka mujtë. Tash, në këtë konceptin politik, aty spajtona me te. Ka bo gabimet shumë ta. Domthonë, mendimi im është ai do të mendon çka çka do mendoni me se po dolni pak pelom se kthehemi apo te Udba. Po po. Çka do mendoni? Se ke Udba s'po tashonis. Çka do mendoni me se ti kogjëje ndjeni te Mitrovica Veriore? Unë posh edhe a dita që u taku bashk nëse s'ka bëj guzem e përman. Nuk e di për çfarë po flet. Fule me Milan Radeçiçi nëse s'ka bëj. Është nën kryetori listës serbe. Po, ai është lista serbe është regjistruar në Komisioni Qendror Zgjedhor, është parti politike që i ka pranuar gjitha premisat e Republikës Kosovës. Po. Ka deputet, 10 deputet i ka në Parlament Kosovës. Ai është nën kryetari listës serbe. Unë i them ti je bosi i listës serbe, po ai është me letra nën kryetari listës serbe dhe jo vetëm te unë, me gjithë më çuditë ti tha do informacione edhe për emisionin tonë, atë më vjen çuditë ç'i dani of ke burr. Çka ka thon për emision tonën? Kur të vjen ai këtu, kur të kesh ndaj mundësi, ti thot ai vetë, edhe më mirë nështa. Po tha, është një emision shumë patriotik. Tha akon, po tha, një herë kanë shtit do policin, që më tha, po e kanë lidhë policia, tha dy herë. Një herë tha në studio, një herë kështu. Po, edhe e fletë shqipën shumë rrjedhë shumë. Daut Aradinjë, tha e thirë shpesh në emision. Po, tha që Dautin e ke posë në emision. Edhe për do tjerë, po tha që është emision i shikuar, apo shëndet në Serbia, thrasin. Po, a? Po. Kështu që po mënoj edhe në Serbi këtë emisionin tën pikësor kanë atje, edhe dhe një farot boshi, kështu po këmi dit. I shola i këshurë dhe vëqici. Si të mos kërë e këra pos me Shqipunje. A? Si të mos me Shqipunje kërë e këra pos. Qfarë koincidence për zë, ashtë e mundshme? He? E këtim du të më lajmruhe. Fëllë për ugit, kush është? Është veçë po mirë jam po e dita që veçë aguzon domoshta me interfon zguzoj ma po pyetin që se spinal alo e po flas shqip në moment po flas shqip se jam në emision drejt për drejt në Koishia Show te Sadriu duket a ditë kur u dëgjum tregova. Po me mua që e këtu është. Da po vjen thuj, me hovenjerin. Jo, po i ka patriotikin këju emisionin. Po që po... Jo, mos me e mu se dhe ati ta më thoa e Saribur. Ja, mirë, që për të katalë. A ta dho, a mu... Ja, mu, mos me e më se të na thënë që... Vesë Shqipë se kjo se din... Që po vëllë me sërbë. Ja, po, që kjo është Malazez, nuk është sërbë. Po, a? Po. Alo? A di Shqipa? Po. Përshënditje, po. Se atë dita që e thohet për në nje, e ke posë Dautin e emisione, e ke posë policinë e Kosovës, do emisioni patriotikë, në thashë më s'pëtë më në kërësënua, se në zvim ka veri. Jo, po më gjithë shkuaj mërë. Hajde si duj, se edhe Hovenjeri, po dhe ambasadurin Hovenjeri, a kini atë. A më më të planë me toaletë. Ha?
Jo, Fatmir jam. De... Po flasëm shqip se jam para kamerat, prish pun ty me a ki problem që dëgjëm. Jo, falë edhe sërbesh lirë, ko... se ta përkthej me titra. Po... Qka do më bumë rëmburë me këtë farë zed, nica, asociaciona, qka një të bua t'jen veri burë, hajde lëni këto sene, t'jetojmë bashkë t'i krymë këto. Ha? A, po dhët, ju, a? Po dhët, qëre, mu Amerika më ka shtin list zez, po që tash fillëm lista zez dhe vërtet. A dhe thët kjetu i që edhe albi burtin kanë me shme? Po, për kanë mërë burë, për kanë mërë? Ja një një krizme, po që shpiti. Po, dhe ne ka rrosë sankcionet Amerika. Mërë, vete për liberalizim, tu i burë i sholas në hekit. Dë gjëm, a ta bëj një pytje, po... A bën me të shumë një telefon? Nene, da ti postavim jedno pitanje, pa da ti pusti mu një telefonu, da te slusha... A, jes, po dën një telefon. Po. A komën, po të shtjere pyjtë, të për da bëjsh sip. Qështë i kje punët me këto partitë politike shqiptore, apo... Cilat gënë ma shumë, të i thuj burë? Me krejt, pëhet, kontakte, këm edhe pëhet... E kom dosje të këtë partive politike shqiptuar me këkën full. Po sinqerisht vetë pyetjen e fundit, thuj, shka do të do, thuj, se jem në mision live. Jena live, edhe në mështë marëm ku. A bon me më tregu, qështë ta mërmena, qështë ka me përfundu kjo varë muhabete kështu? E që veri ju të kjo punë. Asociacionit, e këmë bërë? Po, pa formim të asociacionit, edhe pa me hje këto njësi speciale policisë, Skopër, e flamuri, flamuri, thuj, e ka me meti ju një aty? E flamuri i Republikës son të dashur, Republikës e Kosovës ton, a ka me met në atë pjesë, po me ja ka me met, na kina me mojt aty, se na jem trima, po nuk e di, ju, a na bëni na i farë probleme. Që? Ha? Po hëtë, ju, e kini flamurin me 6 ylla, e aty e kini gjithë flamura të Shqipnis, po cili shtetë të kjo? Jo, shtiti Kosovës, të imë veri, thujo, është veçaj me ylla. Jo, qita që i kina në gjitë në për kësi? Po, në komuna që atje. Se jena të konsumua këtë hapsiren mediale, po të falimderit shumë që më thire, edhe une u përgjegja se thash shumë do të me u përgjegjë ti. Kjo me sigurit do të botë lajmë tash në për krejtë botën, kështu që kina folën. Fola vëqicit dhuj si ta poshtu i... Të presëm marë në Kosovës, dhja ku gjënë marë, dhe që shë puna. Me përcili Amerikë. Në Kosovje? Që, oh, luja. Të fola, kjen nga krejt neve, në vjen mirë që kemë sugjurë në Shqipë shumë mirë. Hajë, se Gjakovë si jeti. Rënofsh. Falemderit. Hajë. Rënofsh. Përshëndetë shumë. Falemderit edhe... Dëmohëm ti, ju e po mërë gjudize e lati ta so kem në tel serios të Samia. Po, tiri burë edhe më thonë me dit me këmë të full ti nuk shush me jes, po... Po, më qështu, zërë sa... A është Albi Kurti dhe është Baj Mal. Po, më doke që ti jeni faru të boshi, edhe ti... Gjithë me mu zërë për i për të tirë. Zërë për më tirë, apë shë kur për qilojnë për zërë për dina që... Fatir Ndërmjeso listën sërbe me këtë qeveri të una. Këtë si ja ka këve. Parti i spionajët. Ledzone Alendules, ishtë drejtori cijas. Kushe ledzë këtë liber, ka me mësu shumë. Thash më spëdhu ja abë dhe tërë. Këtë e kështë ledzu. Une, dhe zë, nuk ka ma mirë se me konë ndërmjecuës. Po du me konë shumë inteligent këtë punë. Normalisht. Edhe, se kem të Albin Kurti të fullë, e... Në murë kë, edhe në meta pa e dhonë në sërim për te. Dhe zhë, një kryeministër i cilin në fushat vetën elektorale ka full kur panol një sa me thonë, një muaj dit ka onë me sërb lokal ku me dalë me bisedue e që dy vjetë e gjysë asë një komunë me shumit sërbë nuk e ka vizitue, qëtu komunë dhe dhejtë që e kemë, për zotën kjo bënë dyqysh me dyshuën ta, që ata në qytetarë të në burë. Po, a shkojmë e blëk të partë marketingut dhe të regojmë pak edhe në tabelë, në pjesë dytë, se qka do të dohë konkretisht, se ti ki informacion, sinqeresht ashtë.
ti je këtu shefi, që shtu shti që ashtu këna. Po, pjesë dytë, kemë na e vizatu, se e këna mua dhe tabelet. Ta vizatoj. Po, ja, ta këshirëmi sa për qenë pje, pje aqëllojmë. Po, para se me shku me blok të marketingut, shkurtimisht deshta se është një deklarat e Vučićit, ko thëtë, do të vdese nuk do të alo Serbinë dorë tjetër kujt. Ai ka pas fjalën që ka pas ndaj kërcënim Aleksandar Vučić, kur në fundit. Ja, sa për shkak të opozitës i ka ashtu. Po se Bernabici më do të thapë do më von dorëçi, ha. Ata po shkojnë zgjedhje, në shtatori kanë zgjedhje. Po dhe apo jap dorëçi Bernabici? Po jap dorëçi bota apo tani kryeministit. Këto janë loja tyne. A do të jetë Vučić prap në Po jo, Vučić jetë president se për në kohë zgjedhje për president. Jo, ha. Ai edhe 4 vjet i ka. Kena mu ballafaquna me to, alo shumë gat. Sa ekziston muzia të mëna me dhënë drejtë që sanë nëse ja bin punën në gosht amerikant? Jo, mora ai është ka punë për Amerikën. Po ha. Është një prej liderëve që na nuk i shohim, se s'kem çeh më po, i cili ka marrëdhënie të shembullore me Francën, me Gjermaninë, me Amerikën. Çka më thon tjetër? Marketing themi pas pak. Jemi këtu ju prej blogut të portë marketingut bashkë me musafirin tonë, që falenderojmë shumë që ka gjetë kohën. Faleminderit e vetes. Pi Prishtinës ka ardhur, po jo pi Verit. Jo, im kon veri sot, po mas ditë jam në Prishtinë në shpëtam. No. A kishe pas dëshirë me ngunaj kong patriotike? Po ne bënë marketing serve burr. Unë jam nep i Ukshin Kovacic, ballistit më të madh që ka luftuar me Partizan vitet e 45. Edhe ajo familja ti e doj të mi të mon doj pe none i ka dhënë një dëshmore një martir në luftën e fundit, kështu që jëmë rritë noda të shqiptarve edhe kong patriotike kur nuk jenë bol të mon gjendo i ngojna den pa fundësi. Skena për Gjafer Ametaj son të me një kong patriotike dëbura hajde zhof. Shamria
vjen Janina. O lume të nan, porrim të kojshia. Manastirion ka që djar, gjithse si unë ka me orë. Gjithse si unë ka me orë. O, për presheve, bujanovës me të veç, mollim ka morë, veç një besë ka thonë e ki. O, më do të bojmë sa tri, po more një Shqipënie. Qëjmë lërës një porosi, uaj flamurën le të mbojnë e gji. Te gjilozen edhe motra, unë shqiptari po në tret votra. Një kunor bashta që nisim, uaj një flamur pa yllën Mitrovic të ngrisim. Le dhe gjonë krejt bota marë. O më kome u bashku o lozen. Erdo kur gjitho popli o shqiptore. Kjo ke prej Gjafer Ameta ke porosia ma e mirë për Milan Radojqicin, a? Pak, besoj edhe ti ka për qizë ke kom. Në ka kënosh, bre, aj, të këzot zemë, aj. Shumë, dherit, për shtot një shumë të gjithë që do t'ju të regu që dhe nish, dhe të mola ku që është e jona. Ha, shë zotë. Kena për ujqë, pëse me anime veti, Fatmer. Po, jo, mjeri kemë punë. Falim dhere Gjofës. Falim dhere Gjofër, nofës. Përveç se kongë speciale edhe zonë i Kulluma, ta më shqipë. Për zotën, në ke kënosh krejtë, falim dhere shumë, nofës. Dore të kiti anë për Gjofër. Fatmer, a rikëthemi pak te Mitrovica Veriure se imbe të mbërqë? Po më qëmë i shkujmë pasif, a? A? A shkujmë? Unë zvi. Pse më mërë burë? Unë e vi visë flamurin me vlumë. Shteti jo në eshte. E këna vlumë flamurin atë? Ta, po dhe. Thashtë nëse si ta ekni zvi. A me flamur vi. Te këshyru, ma po mërë mi mojtë. A qëmë i që atje? Po? A na me të bërqë dishka? Po, deshta... Më një lirë ishtë gjafë, po. Deshta pak rëth një muhabeti qëtu. Po, hajde. Nëse... Qëre, tashma si është aktuale kjo puna e këti asociacionit komunove me shumit sërbë. Aha. Qëtu është që kjo, pëse këna shkru krejt, po që kjo asociacioni i komunove me shumit sërbë, i cili statutin e ka ndërzu atje në Bruxelles, po ka të bëjmë edhe të komunat. Graçanic, Novo Brd, Partesh, Klokot, Shtërpc, Rani Lug, Mitrovice, Veriut, Zveçan, Zubin Potok dhe Leposavis. Aha. Qëto dhe komuna, po? Që qëto qyçken, besoj po? Që e kapë kamera, po? I kanë dikun ka 220 asambleista. Asambleista? Bashk. Po bashk. Dhe janë ata asambleistat komunal. Dhe qëta asambleista, pe tyne, se kur ti e thët, nuk pranoj asociacion njetnik. Pe tyne 220-ve, nuk janë tonë sërbë. Ka shqiptar, ka boshnjak, boshnjak, ka rëm, edni tjera, po? Ka dhe tjera e tjera. Dhe mund, që ta do të jenë ajfar mozaiku i atis i kuvendit të asociacionit të komunave me shumit sërbe. Pra nuk do tjetë njetëni? Jesë mërët me ka njetëni, se sështë. Edhe me doshtë? Sështë, këta e në trungu, këta e përbëjnë këtë qështë. Qa është edhe me doshtë sërbë, së mërët më bëjnë? Jesë mërët më bëjnë. Kjo, që kjo pjesë që tu, është që kjo qysh e ka parapo në vitin 2013 biseda që është villue edhe kjo që është parapo tash në Bruxelles. Por është një çështje tjetër. Po, që ky dilni shlir, po. A bën çdo më do? Po, pa problem. Tash këtu e kam bëu pak me të zeza do pika kogjat kuq. Ajo kujtohet kur zoti Kurti thoi ke vetë menaxhimi. Mos më anxhit amnën Zajednic, siç ashtu i bie kjo. Po. Edhe ai janë rroj pak dhe tha vetë menaxhimi. Sa do më unë edhe ashtu e kam çujtë në vetë menaxhimi i Kurtit. Po. Çto është harta e Kosovës? Po. Çto pikat e kuqe. Çto i kena vetë 10 pika, pse? Po. E me vetë menaxhim të Kurtit. Apo e shesit të pika, këtu jetojnë sërbët, në për dikon ma shumë që këne në veri, dikon ma pak, dikon pak ma shumë e tjera. Ku ka sërbë? Në krejtë Kosovën, kur të thëtë, do të me pasë vetë menaxhim.
Dhe më thonë më eron, ha? Është shumë më eron se kjo që është e propozuar nga vitin 2013. Kjo, ku ka në Serb nëse është në një fshat, ai merr pjesë në vetë menaxhimin e asociacion, po më nej qasoj që do të quhet dyshish. Kjo është më eron se që kjo një 10 herë. Këto pe pranën dhe më honë kurti. Po kjo ka thonë që shtu vetë menaxhimit, me qëto qëtu. Apo mundëm me... Po, po. Edhe ta që kemë draft statutin e u shëba, që kjo qëtu? Po. Që kom lomë pikpytje. Qëtu jena që tash, sepse nuk kena kur farë përgjigje, prej askujt, që kurti po thotë, do të më plëcu do kushte, do të me vendosë ligj, ran, veri. Po, sigurisht. Dohet kështu sërë, po thojnë, pa e formua asociacionën dhe pa i hik njësit speciale policisë Kosovës, nuk mundemi, nuk dojna më këthy në institucione, na jena në qitë pikpytje. Në qitë pikpytje, tash neve na kam rrinë një farë muhabeti i ronë. Po. E në ne, i kem, që, a i thojmë qërtime, mës të thojna qërtimi i shëbas. Se me bu me thonë sankcion, po i vje mërzik të në të qeverisë. Ma let pak. Po, pak ma let me obo. E kem qërtimin e shëbas. Një. Qa të ma unë qërtimi i shëbas? E para, deferder, a ke qështu, 2023 në qëtën jashtë. Dhe ma unë, jashtë, po. Në largun. E dyta, kjo është e para. E dyta... Më zë me shku në Amerikë. Qëtu në është dashtë me shkue në Amerikë, dy zyrtarë të lartë Ministrisë Drejtësisë, edhe Amerika nuk i ka leju me shku. Do më honë, kjo është një farë vetë izolimi. A është një farë izolimi? Po, izolim, sigurisht. Izolimi institucionet të Republikës. Nga Shëbat. Po. Nga Shëbat. Tre, këto a vishë për thujmë që ka përthojnë Amerika. Po. Tre, e kena fjallën ashtëron të kryeministit Kurti dhëmë Blinkenit që i thëtë naiv. Ti je shumë naiv. Deklarot naive, po. Mësë bohna edhe në kështu shumë i vështirë me këtë fjali, po besëm që Putini në bashkë që shtu të gëzën me i thonë. Putini që luft është e që është një fashist. Që kështu Blinkenit nuk gëzën me i thonë, naiv. Po e marëm si që ashtu mi ka arë me thonë, po qëka i shkonë mas mirë të që për më zhbo që kjo krejta, pëshe? Ha? Kurti, kryeministri jorë, me thonë, unë e po dalë edhe po kërkaj falje. Unë kërkim falja. Kërkim falje. Falja. Kërkim falje Amerikës se qëre, e këm pasi stres me sa të veriju në ka mirën me këto që shkërë. Ka një për një krypo. Jem kom problematik, se asë këm menu e si jenë ajev, asë nuk menu e kur një jetë, se ky popull, këto, në këtë vend tonin, është populli ma pro-amerikan. Edhe ma pro-amerikan se Amerika. Edhe na, veç, se pas këmë diku një flamur, se na jem një farë ylli i funit i Amerikës, i Amerikës, si shtetë ma i ri. Pra, mas mëra me kishë me sen që kjo e Hashim Thaçit edhe Isa Mustafës që kanë arrit në rezultat që shtu në zë s'kim qare për e bo. Këto për në hëtë Amerika, s'kini halë. O, është rezikshme? Kjo nuk është rezikshme qëka është në kodër këtë tonë. A existan mësia më bo Republika Srpska në Kosovë? Jo, nuk do t'lom në më bo Republika Srpska. Bra, sigurisht në pika shkurta... Sko shonz më bo. Sko shonz, a? Jo, jo, Republikë Sërbe nuk ka. Qefi i Sërbëve është mi buhtu. Ma, o këtimve është, a me të po. Do, krejta, po këpëton. Por, ja, Republikë Sërbe nuk ka. Kjo, na dohet me punu ashtu qyshe thët gjikata kushtetuese. Por, Kurti nuk po dënë as me gjikata kushtetuese, po këpëton është... Po, veç o venjiri tha, me ose palmin Kurti, na e du të bëtë. Po, a e bo Amerika, se së dvetë heqe. Ultimatum i ka, no? Që njëre kanë qupi i shpi i Kurtin. A existan musia me shtin lizë se tha pak ma erët? Tja s'tha shune, pa t'i tërkush. Po, a? Tha në telefona e Aroni. Dë gjokë, tash... Unë e thash që ka me bo, do t'me kërku falje. Amerikës do t'me dalë dhe me thonë Albin Kurtit kërkoj falje. Në falje e këmë po përdojnë. Më kërkoj falje, se është njërzore, po, edhe unë që tash që tu... Falje është njërzore, po, po. I kërkoj falje këtë qytetarë, nëse diska e këmë, dikën e këmë. Normalisht, po. Edhe është, nuk ka kur gjukje, edhe pse i e kryeministri zbot nomi, ja, më falje se në stres, në ato skena që i kina po në veri, në ato në gjarje të jashtë zakonçme, unë një më konë në një kështu, dhe më falje se këshme sen mirë edhe për këtë qiptarët. Pastaj sot, për shamull, ku ke kjo, jo sot, po, më duket që ke tajten, duhet Edi Rama dhe e qeni draft statut kancelarit Scholz dhe i mirë si pas të jepat
Kristina, kancelari Schulz dhe Macronit, presidentit francez. Qërë, të na, ai ekipi menaxhues, kërë ka qënë Bruxellin, konkret sërbë, Bilan Joni është deputete e vëqisit në parlament atje. Nuk bom zhurën të mëllë, ekipi menaxhues. E boni Friedrich Heber Stefung, duel me ta, së botë, po, qështë bre burë për këta s'po fletë kërë, ku duel e di Roma, vlojë jo, në Shqipë nisu bu nomi që e ka bu një draft statut, po e ka qëj propozim, po pëse më s'mi qëgur? Po, kur jemi të dëmëdhon të mardhonje të përshamën me ndërkomtar, po flitë që Albin Kurti i ka prish mardhonet, këtë gjësho me shtetet, me ko e ko mirë tasht për momentin? Valoj, s'moj me gjithë... Me Erdoganën e ko mirë? S'moj me gjithë për i këtyne, për i këtyne, me Amerikë, qërë tash, kur qërto kështu Amerika, Së ki punë mirë, burë, shkurë. Valohe njëherë nëse të thëtë diçka, ta di që së të harrokur. Me Britaninë e Madhe, Zoti Kurti ka pas shumë ofër, ka qenë një ofër të fërt me ta, edhe këta ka njësë ka pak me lëquë në ruj. Me Francë e pomë, sa sa hati, dhe ma në kokur fërë. Me Gjermani? Edhe Gjermania, ke kë Zoti... E me Turki? Emisari special i kancelari Scholz, që ishte këtu, Zoti Sarazin, I, tha kjo është budalaki që a keni bunë vini E tash Nëse i ka met Ves Erdogani Kurtit ja pof qykën e hojrit Po a Por unë mendoj që është gabim i madh pa Ameriken me hi Edhe në mal Tonin Do unë është moly yt është mirë me vetë Ameriken A bën me hi të prej dru Po dhe se jena projekti ty mve, shkosh që Po është sponsori kryesor i shtetësisë Kosovës. Na ka bu shtet, na ka shlirua edhe unë e ti po flasim qëtu. Shqip. Duke shqip, po ngujem kongë patriotike, me fol mësafer, Amerikës. Me gjithë fol shteteve të bashkura të Amerikës. Domon nuk ka këtu kur farë të panjohore. Mjanë guhet deklaratat kërministit Kurti Maharet që i ka thonë, a i thot në vitin 2000 para një 6-7 vjetë, kene deklaratat tina që thët mirë, aleate, kena pas luft që nga ka një mua, po nuk Amerika nuk mundet me konë përtardhmen aleate kështu kje, deklaratat publike e tina. Qka ta mërë me, cilat dhët jetë e armja e kryministrit Kurti? A dhët kjetë mos jemë mos besimi? Qërë, apo dhe me thonë kështu, Allah katonor që a me të kalëzu kështu? Allah katonor që? Vallohen kungull të kres kanë misit që nuk kam i dit, as ka po i vje. Për nështaj ko që mërëzu vetën edhe më ngritë për sëri, maj fëqeshë Nuk mundet shqiptarët me ishtim u bo anti-amerikan. E ka gabim të madhë. Na ka të rasu Ibrahim Rugova rrugën edhe kur milquat rrugë s'kem. Bravo, u të bosha, pa u të bosha s'ta si jemi. Shkurtimesh dhe ishta, kur jemi të veriju Mitrovicës, ti ke thonë që e din me emra se kush kanë qenë sulmusit. A më nështë një të ditre emra? Ja, ja, i ka thonë Kurti apa, jo në. Po, ande, po informacionit i ka morti kumë, buraj. Ti e Wikileaks. Na, ne instituti që na kemë zyret në veri. Njëj ka thonë gabim. Ja, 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 Njëri paralizunë dhe që të kalëzëjnë e që ka bu Ne jemi institut, kemë zyret në veri po. Zyret në veri i menagjojnë Jënë sërbë ato që i menagjojnë Sigurisht Unë jem drejtor ekzekutiv po, A jo e menagjojnë po E menagjojnë zyren I dhe jo vesh atje, na kemë edhe në Beograd zyre Po normalisht, në drejtnike Nën kuptuhet që shumë të tjera etni Na kanë dhonë dhonat Qka po ndodhë Na fanë do simpatizuës Cervena Zvezdës Beogradit Edhe të partizonit kanë hymë rajna në veri me të 29-tën, do onë 29 maj. Edhe tha, jënë edhe do me moska që i përveshën dohar minilashe, që ka qëtë që në ftyrës, tha, për ta po flitet që jënë pjesë të gjandarmerisë sërbe, të trajnuëm për kriza. Po. Këtë informat që ma kanë dhonë mua sërbet e verjut të zyresime, unë këtë informat e këmë dërëzue në organet sigurisë Kosovës. E kjo është mi dashtë shtetin. A dikur të ka ditë kur të do të me dashtë këtë shtetë. Po na pidojnë a për këtë shtetë që kjo është dashnia. Me shku me kalëzue organet të sigurimit që kemë probleme. Me kalëzue para se me ndodhë. Kjo është dashni. Unë e kështu du shtetën. A o konë s'kena orë fatme, si mas te? Se i pom para disa dite këfori luj keme sërë burë. Në ngreshin ka lupin. Ata relaksun situatën dhe bu mirë. U po mirë që e relaksun për këtë situatë Po përshamë shumica njerëzve që kanë qenë virit Mitrovizës Do më thonë të gazetarë, ndryshëm, kameraman, sene E kanë di që është një farëndaj skenori, bura Kënë skenora, ja? Ja, ja, ja Pse u kry bashkë premëtën? Nuk më... Si me plus, në që shenalën Ka fillu të premëtën Kur ti, kur i ka posi Po i se të premëtën tjetër u kry, do më Ngëm, ngëm Ja, ja, dhe sot ka posë protesta
Po protest po, po jo, domethënë, jo të nivelet ashtu, dhe... është qetësu situata. Dëgjoj unë ai sigurisht me plloç më kon. Nëse çu skenar, atëherë unë më thon kështu për shkak, kur i ka pasur një 15,000 serb, dveriu, të nisën Beograd me shkuat në mitingun e Vučićit, ky çat ditë ka qenë këta kryetarët. A kupton, nëse është skenar, skenari Kurtit. S'po flasën ai kujt, a është skenar? Se ka dal senator, dy senator amerikan, kanë të mërkurën te Kurti. Mm. Senator amerikan, demokrat republikan, i erdhën takim. E i priti mrekullueshëm. Ata ndonë të kënaqen. Kur çka ndodhi? Mas dy ditë ky e bën këtë aksion, dulën ata senatorët amerikan thanë, na preve në Bezbur, ti s'na kallëzove tha neve fare si kemi marrë kësi, këtu janë deklarata të tyne, në Twitter i keni. Duel Blinken, duel në gjithë. Dhe natyrisht që nëse o konë skenar, o konë i Kurtit. Mm. Për mi bëhet që të farë mishë marrë. Çka ka ndodhe? Ata kryetari këshyri atë të ngratit, nuk shkabre me dy përsem bre sa drebre, nuk shkabre me u bu për kryetari, me të vëtu i qenë vetë, o burë dhe jotë. Sa vetë jema pak? Ne qenë, ne qenë i zemë, pës, me, nuk, është e pa mund që me më bu kryetari, mm. është legale, ke plëcu kushtetut, ligjin, ketë këto, po 99%, 98% nuk pëtë pranojnë ty kështu. Dhe këtu duhet zgjidhje politike. Zgjidhja politike është, Kurti me Vjosën, me Glaukun, me shkue, edhe më ungjë me ata krerët e listës sërba atje, me folë me ta. Se, që ata janë përfasuës popullit sërbë, që ka me i vota shna? Na e nuk i zgjidhëm, kënë e zgjidhën sërbët. Edhe në, prandaj, kjo është gabim, prandaj Amerika kështu ka tjetër, është e rrezikshme shumë që kjo e qenë njëherë policinë dhe dashtë në mishti këforin në luft. Këforin ka dashtë mishti në luft. Kur i sëllëshin ata këforit, po a kujtë që s'ka s'kishin mujtë këfori me qite me bo... Mi bo trush. Po aty shë masakër ishë bo. A kupton? Pra, ka qenë rrezikshmëria në nivel të shumë të lartë. A u konë rrezik për nëjë luftë se shpesher disa analisë në për media kështu thëshin që ko nështë ta mund më konë të me thonë piknisja, dikush ka thonë piknisja e luftë të stretë bëtërurë e burë e kësi konspiracione. Qërë rrezik i madhë u konë dhe është hala, nuk ka kalu rreziko. A mendon që është Kosova, do më thonë, piknisja e... Jo, unë e mendoj për me krizë në luftë të rritë pëtërure? Mendoj që me këto veprimet Kurtit, kena me mërinë në një situatë shumë të pafavarshme për shtetin tonë. Si s'ka mërët me ndohet, tash. Tash, kjo po thotë që unë ashtu e këm bindje, në përkurë, nashta po gabim, nashta po gaboj, nashta po gaboj, por bindja jam është që kjo nuk dënë me themelu këtë asociacionin. Kjo nëse nuk dënë mi formu asociacionit që qështë do tjetë skenari për shamull që sërp mujnë mi bo këtë pun e të cilën Escobar e tha pak ma nryshe do të bëhet me apo pak Kurtin. A tha kështu? Po, sigurisht. E kjo me apo pak Kurtin i bje kështu. Një ditë lume në sabat ferkot e presin Kurtin e shohen që s'po bo, s'po e formon, nuk po dënë me marë pjesën këtë muhabetet kështu. Dhe që ta 220 asambleista. Ai po shëzë. Po po. Bon, bash në ditë të shkojnë në Verica atje diku në Lepo Savesa në zubin po taka Zveçan. Bon, bash që shtoni far sallë të madhe edhe e shpallën Zajednicën. E zgjidhën kryetarin. Na pe Prishtinë thojnë kjo është antikushtetuese, antiligjore, nuk e pranojmë. Del Llajçaku Escobari këta thojnë, ne do të bisedojmë me këta njerëz. Edhe ti ke moment të ri. Qka do me honë moment të ri, që anena shko këfori, shko në uleksi, edhe ti, a mund është me që motë anë policinë anena? A shëf ku në qëfar situate... Dhe më thonë një upë kompetenzat këtë, për në thonë. E kryon një protektorat, dëves që anë përveri, këthimin e rezolutës 1-2-4-4, kështu me gjitha variantat. Mm. I firigohëm këti skenari. Këto që thash unë. Inshallah nuk do. Po, ndorë të Kurtit është. Nëse ka vendos me dhonë dorheqje, edhe me thonë që une nuk jemi gatë shumë të hynë këtë, është, edhe ajo njerëzore është. Po, për besë 51% i ke fitue, i kjetë gjitha mundësit. Une e di që Kurti opozitës me këtë Kurtin e sëtëm dalën shumë. Ka probleme shumë. Po besojmë në... Duhet edhe opozita me një muë. Duhet. Sigurisht. Duhet me një muë. Edhe nuk bën me pickuë kështu ka pak më marr do vot atë diçka. Duhet se kjo punë e Kosovës nuk ka punë. Prandaj edhe Shqipëria është mirë që ka dalë me propozime, edhe Bashkimi Evropian edhe krejt. Por kjo kryenësi e tina
Edhin, kjetër për më që ditë, Vjosa Osmani. Edhe presidentja me dal njëri me i thonë sekretarit qytetënorit të Amerikës, ti e naev, e presidentja mësë me dal edhe mu distancue, par zote në probleme madhë kjo punë. Nuk mundëm për Amerikë kështu me folë, nuk mundëm për kështu, s'ka shans me folë kështu. A jemi shtu ton shqiptar, kush e pranon këtë fjallor, se pranon asë një, nuk bën kështu. E nëse kë lidhet me Turki, dhe të lidhet, të këshyrëm tani me këtë islamizmin që është përshkopë. Po, në për deklarata tua, shpesher Fatmir, ke përmen që dhe më honë ka media në Kosovë që financuar në prej bugjetit të Serbisë. Edhe janë ofër, bile i thohet, dikur në klan e thohet, në dita janë ofër këtu nga të bashumet pika, disë edhe na janë ofër klonit, thash pësi e mabu. Ka qenë një Twitteri ati gazetarit Vebi Kajtazi, që mora pjesë në ditë në debat më taj, pa lidhje foli Dohar Gjona, që më dashtë me ju përgjezë kështu pak ma ashpër. E në mes tjera se ka honë që unë, ko këna shkuet e Vjosa Osmani, edhe i pas këmë thonë Vjosa Osmanit, mere me menë, vëqë ka shkruen, që ka mediat kritikuese ndaj qeveris të cilat financohen nga Serbia. Unë ko këna shku me thonë Vjosa. Kjo, jo gënjeshtër, po, zdi që shmë janë gjitë emnen, këso rrenash, të paskrupull ta. Edhe është një farë fenomeni, që në qitë libër që tu, kjo meshtëria, këta njerëz që silën kështu flasin që shtu shkruin, mundohen me qita të mbrellën e më mbrojt për i seneve mësë me i kuptu dikush që jënë bashkë sëta që i bojnë atë punë e duhet me gjuhë të tërkuna. Pra, për të me thonë ti që i Vebi Kajtazi? Jo, unë e së për thëmë. Po që shtu bibje? Po, unë për i mësimeve të mija në qëtë artën e inteligencës që tu e ku mësua që ata mujnë me kom bashkë. Vë që shtu bibje? E dhe, po që shtu bibje dhe? Se ai unë i thash din për me një fakt, thuma një fakt kurim, unë me Vjosa së më nësë më taku një jetë tam kur, hiq kur. Votat i keni mu mi bo për nesë? Kur, i këna një muë, lista sërbe ja ka bo. Ja ka bo votat edhe këna një muë, mi formu institucionin. Që shpedi jonë, nështë e ame dhe bje. Po për një varut boshë, je këse, a me tonë shikovë sa u të bashë. Edhe, do më honë del flet këso, po ata njerëz që e kanë, unë nuk e di qka, edhe në ku, nështë të ukon i dehor, e shkruun, ja fut njëri. Të për të me thonë që i ko gazetarë, se shpesher ka ndoli, ka nakozu për shkruun. Ka media në Kosovë që financohen për i Serbisë. A mujna me përmena një unë për i... Po jo më që i përmenëm në tëna, se ka mune problem. Hajde cilat? Unë ndalim për i ati, që kanë më kë Kajtazi, Vebia, unë i thëmë, atë nuk dalë me kësa farë, langa-langa kështë me vullë. Prej bugjetit Republikë Serbisë. Ja, ti ke thonë nga klonit. Radio Mitre, po, rej klonit, e kije Radio Graçanis në televizion e Graçanis. Që tu ke? Se që kloni është në Qaklavit. Po. Që tu është? Nuk kom thonë për media shqiptare. Ju, a? Ja, nuk e kom thonë. E gazetor... Po, për zotin, mi ditë që ti thonë. Po, nuk e kom problem. E gazetor, se shpesher, dhe me thonë e kanë, edhe pse asociacioni gazetore ka dole dhe ka demantua atë lajmë se është e pa vërtit, për Berat Buzhollin edhe Batana Gjimin. Po, a kona i gazetor dhe maon që punon në interes të Serbisa? Që ta sërë punojnë në interes Serbisa. Gazetarë sërbë që punojnë. Ata në interes Serbisa punojnë. E shqiptarë a fjallë? Dhe, kja puna për me mujtë me e identifiku shqiptarën gazetarë, a për puna për Serbia, për bia, që të më mduke të pikop. Dhe gja, kja është e para më stmoni më të kush që në këtë teknologi të sodit, po kur delë Serbia me kalëzue, edhe nëse punën a i kush, me thonë po punë. E imja është me metodat inteligjente të artët të spionimit dhe të artët të asaj që quhet inteligjens me mujtë me juro në gjurëm që tyne që bojnë kësa farsanësht edhe me kalëzuhën emision tonën me emën e mbjemën kush jënë ata. Në momentin që unë do t'i kuptoj edhe do t'kem dëshmi, se pa dëshmi s'flitet, unë do t'i tregoj domthonë me gjitha dëshmit e asaj që quhet fuqia e argumentit. Nuk e kam problem hiç këtu me thonë. E po masi siki problem, po kalojmë në histori tjetër. Hajde për hajde. Çfarë mendon për Nazmi Bloca, apo atëmën? Nazim Bloca. Kush është ai? Çi ka pas dalë para se ke kum vrojë këto e kum vrojë ato. Para nëse shumë është ai. Pse? Për këtë emision nuk meriton as. Emri më për mend lutem. A është gjallë? Po as po më interesoj hiç. Lutem. Ai është i A dje po. Ja, po dalmë diku po. Kjo është, domthon, emri i tij
A, e kalojmë tjetër. Po, a ka qenë, dhe më thonë, ishë shefi i UTB-s i Vica Stanisic, a? Jo Vica Stanisic. Jo Vica Stanisic. Ka qenë dhe në vitin 98. Po, a? Po, ka qenë shefi Bija Sërbis. E po, pak ma herët, dhe më thonë... U dënua 15 vjetë burta. 15 vjetë u dënua? No, po. A u konë njerit cijës? Jo Vica Stanisic që ka bashkëpunu me cijën. Po, a do të thotë kjo që edhe Milushi ka mund me qenë njëri cijes për shkatrimin e ishë Jugoslavis? Jo, unë mendoj që Jovica Stanisic nuk u dënue me burg përjetëshëm, po u dënue 15 vjetë, po a i ka mojt në 2-3 mëjtë. Qëta del, se i ka kryu, e? E që shko mundësi të mëonë më konë Jovica Stanisic që njëri cijes e Milushi ju? A ko mundësi që edhe Milushi në shtaka qenë? Milushevici, kërja ka fillu e si bankar me punu, ka punu për Bankat Amerikës. Po, në rrugë e sipër, ka nisë mi deviju Amerikanëve. E kush i devijon Amerikanëve, sosin mi kryje kur t'ja bijen, zotit lash në shështë. Po e pra ndaj po i thomu në edhe këti tonit, kujdes. Kujdes se me Amerikën nuk aloj. Vesh pajtu është që ka shkatru Jugoslavin, Miloševiqi? Jo bre, Jugoslavin e ka shkatru, si me thonë, që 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 shkatru? Po, absolutisht, po. Shetoslovenia, Kroacija, po, mbështetën vete. Po, sërë menon që ka po mirë, sa ta se din që a i ka qenë kryesori që ka shkatru Jugoslavin. Kush? Serb në shta menojnë mirë për ta, po nuk e din që a e ka qenë kryesuri që e ka shkatru Jugoslavin. Për Stanisicina? Për Milushin, bre. A, për Slobën. Qëre, këto historia du të mi tregu këto gjona. Tash, janë historiant që du të më marrë me këto qështë, aja është fashist, është njeri që kombin tonë ka dashë me zhduk, dhe në historinë e popullës shqiptar, aja është, dhe më honë, i nëminuar dhe i emërtuar si fashist. Fashist. Pik. E meriton. Këto a ka punu për Amerika, s'ka punu e, historia do të kalëzën ato sene, po me kënë punu për Amerikë, aj nuk i shkuatje. Po. Aj rrugës ka deviju e. Na shta u konë të punu e, po rrugës e si për ka menu që u bu shumë i madhë, po Amerika ta kalëzën e anin, vallohen edhe sa lungë shpik i edhen. A e relaksim pak ma bitën e kam edhe një këngëtore e rejë është të napritë. Po, me gjithë shef, po nëknosim. Ajde Butrina Lushtok, e ftojmë me Donat Rëkite. Hajde Butrina. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, Misele. Mirë mbrëma, si e. Mirë mbrëma, a e mirë. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Në sole, a tha që këngëtore më duke? Po. Klumët, të rëmë sukseset më dhe. Ku për dhe për klumë, ku për dhe që është këna rallë. Për klumë, të shalla. Pja nisë jo, qenë ka shumë qëto qësaj si profesorisht mi shumë Big Brother kërë ka mirë a mërë pjesë Big Brother se di me ndoj po si muzikë qëto si këngëtare me kënu në i këngë të bukur me na po me këndu po e, po shumë mirë po Butrina, falenderit shumë që erdhe falenderit për ftesë qka kemi na thonë sonte kush është Butrina unë jëmë Butrina Lushtoko kom fillu tash si e rejnë muzikë edhe përkëshyrem mi mri mojat. Po, a? Hajde i shola. Qëka dhe ishte më në thonë për Fatmirin, diçka potër ma herët? Pa e këm mordhë për hotër të respektit, se këm një diçka për një UDB. Po, a një lështak këka kuku. Një kushëri temen, ma kë një vro. Mobre. Qëtë po flitet. Cëllim bre? E? Cëllim kushëri temen? Lështokëm bje. Saminen, jo. Nuk e t'i se aki, Saminen. E kom po familjore. E, mi e shumë. Kryetarën e drenicës, i thëmune. Po. Po, është farë të vramër, brena, si asë, kësi farë, që të nëse bubresa nuk e në shkirë. A? Që ashtë të boflitë, të ashtë nuk e di. Kështë po hëtë më? Po thojnë. Po thojnë dhe, po thojnë, po... E thojnë, thojnë. Ja, qëre, guha shkonë, ka mos kështu, që... E pse menuve që më Big Brother të iminar? Si e re, këta tritë kanë qërë me shku. U bile dhe Milajmë Zekin e kësha që me to. Me ka, me ka e kësha që Milajmë Zekin? Me Butrinë, e kësha futë kështu në Big Brother. A një Milajmë Zekin? Po. Ajo është një unës juve. A i lushtak në të njështë? Po, e për kësha. Po, ne që këta lushtak i këti i ka shuk, Mila. Po, më i një kërë të ta. Samin e këta i ka shuk, a? Po, a? Samin e gjithë, Milajmë është i azakash. Së në këmë përna kënën mëjmë të ti. Qa përna kënën sonë të ti? Dishka sonë të. Qo bubre? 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 Qo
Dali nga muni! Qo më mundat? Po mos bëni kësisa nej! Hej! Qo më mundat? Po mos bëni kësisa nej! Qa di ka përre? Po me mundre nga të kërru! Po e është një edhe njëri dhe mundre! Qa në rrugë? Qa në rrugë? Po të mirë! Qa në rrugë? Qa o duta? Qa në rrugë? Po bista! Në është një bista si këtë në një kolumi këpuna me këtë qovë. Pafse u e pura e më këpuna jo. Po mdo këtë kjoj ka si. Se u t'i shuve të one. Pafse u atë? Që më e urë të zubon këtë të. Falim dhejë të sigurimit, besa sigurimit. Musës e lagone se falim. Kuk. Sa dre? A se ta këtë në ti në komendur. Po të që që po të vëmë kusha, jemë se zdarë. Jo më e burë dhe po. A na pe pa livriz? A na pe pa livriz? A ti i soli shta? Jo nuk i sola, one. I soli e mira. Dojnë shta këta ne kemi vrat dikë në zdi. Kujet dhe kashti, ja? A o burë. Për qojt e dure, na? Qore... Më se po, mbi. Rë dhe qi që t'ka mirë, i shola se shë. Qore sa po të thamë? Kuj me dhe ta burë, da? Hajde to, hajde, se se pas këtë bërë. Mërë, veshë e për nashtin me ongur që i punin me zë. Jo, mërë, sa dre, pa allaj që të është takon posë të bërë zë, hajde se ta këthejnë këto. Për njës burë asin apështuat se valdohen. Besa sekuritim, falendrëm shumë. Për njërit, besa sekuritim. Një prej sigurimeve ma të fuqishme në Evropë. Bravo, do në vikë. Për njës shumë. A e lëmë pak këse, në shtë në njëtë ato në burim. Halo, halo, zemra. Jelon pak butrinjës me njëmë. Qërë? Hajë zëtë në. Prekja ti butrinjës, zemra. Jo, jo, falem dirët. Ja, të shkon mita ime, e kish prek. Jo, nuk e kish prek. A ju, a? Ja. Pse? Problem. Kush? Se të lem unat qëndrimin e vës. A është problem mila ime, a mi prek? Pari ta është e mvore të alejon të personalisht. Bravo, po sigurisht. Sigurisht. Fatmire, alejon pak radhen butrina lushtokut, se u tensionu si ta ota me qatë kamerë burë. E para, pa ta këthyë nuk e lo. Se? Se veç unë këmë ta këthyë... Pra, petë kërësit, këmë si një përësit. Këmë ta këthyë shumë marën se që më bonet ti muë. E ty bravo të qoftë me këtu poma si këtë bukuri, këtë vajzë bukur për shumë kështu. Kjo ta këthen tash, kjo zemra të nga dollë për i frike. Zdi da, kjo ti ka shtë një ata une, mësëm akuza mu. Do ta kuptojmë, do ta kuptojmë. Po, është mirë me naknu di shka. Qka për naknen, butrin di shka? Ka menu një kongë turqesht. Turqesht? Ja, ja. Me Erdogonin kë kallë kjo? Ja, ja, ti ke me knu, e veç qështu. Ani, për hatër të më peknujmë një shqep. E qështu, ti qështu kur të knësh, atër, që atër qështu. Skena për butrin, a? Ma jem këtu në Kosovë. Shqep, hajtë. Hajtë, bravo. Thank you.
Në mëngjes kur djeli shën Dua shpirtin të mangro Ti e vrave andrën time Flakit e dhe zemrësime Jeta i me varkë që mbytet Thel në zemrën të ndezhytet Jeta i me varkë që mbytet Thel në zemrën të ndezhytet Ti më jesi një pikloti Në gjëllnate kështë të soli Dhe i mbjën ti me ti u trete yeah. Ndër t'i të marketingut, shkurtimisht për fond, unë kisha falendëruar shumë që keni gjetë kohën dhe mundsinë, Fatmirin edhe Butrindën. Sidomos në veçanti Fatmir Shevulli. Për fond shkurtimisht, a guxoj një pyetje? O, guxon krejt ti çka dush. A lidhet arrest... se shikoj ç'të ke guxon. A lidhet arrestimi i krerëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës me bisedimet apo dialogun Kosovë-Serbi? Nëse Serbia pranon Kosovën, a do thotë kjo që ata do të jenë të lirë dhe do të jenë në Kosovë? Krerët e ushtrisë lirimtare të Kosovës që gjenden në Hagë padrejtësisht në mënyrë të padrejtë dhe ata do të kthehen të lirë në Kosovën tonë të dashur dhe ne do t'i presim me durëtërkitje dhe me shpirtin më të madh të shqiptarit për arsye se ata janë themeluës të këtij shteti. Absolutisht, bravo. A do të zgjohet kjo sipas informacioneve tua, Fatmir? Mundet me zgjat, po kjo është një gjykatë politike e cila ku kom bot gjykatë një etnike, nuk ka kërkun. Pra, vetë vetiu e kryen këtë, ata jenë ka naturisht jenë paraburgim edhe nuk e një edhe na po e vuim së bashku me ta, por jëm i bindun në emër të Allahit të Zotit edhe në shpirtin e shqiptarit që ata do të kthehen të lirë edhe në mesin ton mas lartë dhe në vitin 2025. Bravo, dashë dite. Unë i kësha falendru shumë për fund, që kam ju thonë tjetër, falendirit Butrinjës edhe Fatmir Shehullit që ishte me neve sonë të pak kjera ngus, po? Falendirit për te e sadri për ato që na ke mund që na bunat për e por ata djem të i përshëndetë shumë, ishin tjerë zakon shumë se... Njohën e bile kishe diçka, tha? Po, sigurisht e nuk e di se si njohën. Nuk e njohën, është masane i kanë zemë se si njohën, po. Por, ishin ashtë fuqishëm që... Kanë i me ftyra kështu si e u leksja. Ko nevoj Kosova për asit djem shë të fuqishëm, se valaj... Ta dhe qi që qështu këmi apo, vishë Kosova. Si përre... Këni e mosin. Valaj në ke thonë atit, po nësë për mujmë thonë që ka thonë ajtë. Kjo që të rishtu shumë më përgjith. Falënderit shumë për ftesën, falënderit për mikpritjen, falënderit edhe për juve për muziken jashtë zakonshme, falënderit gjithve juve. Shqiptar, ku të shjeni, ju duhe shpirtnisht. Falënderit, bravo. Që dura, Fatmir Shehulli, me neve sonte, falënderit shumë. Falënderit shumë. Butrina Rishtoku, Gjafës, falënderit shumë. Gjafera Metaj, publiku sonte, Besa Sekuritit, gjithve kamermonav, sigurisht tund. Pa tjetër, kamer... Stafet realizus, pa ta, bendit... Nuk koje, qërë varë bendit kemë, po, me këllushim. Nga Tirana. Nga Tirana, Albini. Nuk Tirana, mëre, Tirana, mëre. Bra, ta është mësë me pa shiku një kështu. Ja, për fund, njallon me dhjë, Gjafer Ametaj.
mos u plaksa pat marti, pas ke notra dhe vlasni, mos u plaksa pat marti. Shumë otra, shumë vlasni, me pripren zvogë e mrazi, aj qik si të jetë kyske, në dyrenin e pojme. Shumë otra, shumë vlasni, me pripren zvogë e mrazi, aj qik si të jetë kyske, në dyrenin e pojme. Ha! Shumë motra, shumë vlasni, me pritren zmoge më razi, aj qik si të jetë kyske, në dyrenin e pojve. O, shumë motra, shumë vlasni, me pritren zmoge më razi, aj qik si të jetë kyske, në dyrenin e pojve. Hajde për izanje.
Serbi, ua mai Serbi, i ta qita timin, tu pojtoj Ramush Haradinin. Ua mai Serbi, ua mai Serbi, i ta qita timin, tu pojtoj Zahir Bajaziti. Ai, more than a con, don't run again.